Zonja dhe zotërinj, lidhni rripin e sigurimit. Se ka erdhë momenti për qeshun. Ni vaget llusteri e ni frizhideri jon dasht shumë. Po për fat të keq idhnon ene mo pi at dit llusteri u var n'tavon a kur mur vesh frizhideri u ftof pi zhivoti. Dashnorja e kujton momentin e parë kur e ka pa frajerin e vet. Ene i shkruan një sms i thotë kështu, O zemra jem, o yll i botës, kur të kujtoj ty harroj t'ja bar lopës. Kur hi pjenin me e qit më kujtohet era jote kur të pash të parën ditë. SMS. Shtrihu lehtë, lëshoje trupin, qetësohu, merr frymë thellë e mbylli sytë, hapi këmbët, ngriti lart, a je gati? Është koha për pampers, biri im i vogël. Në vazhdim për ju që ndjeni vuajtje dashurie ngjanja receptin, 2 litra viski, një shtek cigare, një kasetë të Mentor Kurtishit, një shok të fortë, 24 sahat pa gjumë, 7 herë në javë shkoni ke psikiatri, që receptin mapa më të ngjoj se jera zoqar. Mas gjithë kësaj, nëse përsëri nuk ndjehesh mirë, atëherë thirrke Mobi Maku e në shef ka përse e vaktin. Ke livadhi i Puçës Selim ne të ti u takom. Te i ma dhaj shamejën ene u besatom. Shamejën e kuqe me vija të bardha. Atë kujtohet vakti kur rrishim ndër dardha. Po dardhat s'ni hajshim se Ramazan bajshim. Me të prekën nuk guzojsha se unë haxhinuesha. A se përndryshe hallin do ta bujsha. Në vazhdim përshëndetje dhe ulurime. Baba Boljeri, nëna Kada ia urojnë fejesën Tushit me lavatriçen dhe i dëshirojnë kanalizim sa më të shpejtë. Po ashtu, simpatikja Shulja ia uron lavaborit ardhjen e ujit, njëherit i përshëndet të gjithë pjesëtarët e familjes me këngën Laju laju dhe shpërlaju, kënduar nga artisti i madh i muzikës ujore Uji i Lagur. Shumë fryn era, shi bie, a ti e dashur askund nuk je, dola përjashta të të kërkoj, pa u vektema struja shkoi.